transportar do Urquete, que é ainda da política nativa, que é me chambeltura, drejt për drejta, madje më të sofistikuara, më të rafinuara, se sa ajo e diktatorit, që sundoi Shqipërinë për gati 50 vjetë. Madje i kemi edhe në parlament, i kemi partitë politike. Madje i kemi të veshur me një petk demokrat. Njerëz që nuk lejojnë që të zhvillohet normalisht një jetë politike. Njerëz të cilët kanë imponuar kufizimin e hapësirave të demokracisë dhe më thoni ku më shumë se kur dhe se ku demokracia nuk manifestohet tek zgjedhjet e lira e të ndeshme në Shqipëri. Rritjen e interesave për bizneset familjare dhe për t'i pasur të tjerët argat në pronat e tyre, kjo është një gjendje alarmante. Një herë në javë mblidhet Parlamenti Shqiptar, i cili për vërtetës në eksperiencën time të gjatë politike, është në kushtet e një vështirësie të një gërçi maksimal. As bën debat politik normal, të është një atje një nga të restarë që e merë 20 herë fjallin dhe nuk lenë të tjerë të flasin. Një njëri që ka bërë qorap dhe vazhdojnë të bërë.